ju duhet të dini që në politik ka fitore edhe nga humbjet. Pra nuk fitohet vetëm se fitohet, fitohet dhe pse humbet. Dhe mund të humbësh një palë zgjedhje dhe mund të fitosh një kull. Mund të humbësh një bashki, po mund të fitosh një leje resorti. Pra ka mënyra të ndryshme shkëmbimi dhe këto janë shfaqur paktën publikun 2 muajt e fundit, ku ka plasur skandali kullës 64 kate në mes të Tiranës dhe opozita e vërtet kjo që do bënte katarsisin, do bënte revolucionin demokratik, revolucionin e bukur, ka qepur gojën sepse i ka dalë financiatori ndërtus. Pra, e kuptoni nivelin e kompromentimit të opozitës dhe bashkëpunimit të nëndeshëm dhe politikës sa përsyje për faqe. Huksi është një prej tyre. Personi ishte caktuar prej një muaj e kështë marrë vesh gjithë Tirana që do ishte Emri Vata, për mendimin tim është ishte drejtor policie shumë i nderuar, por nuk ka lidhje fare me qytetin, përveç se ka lindur atje dhe është transferuar në Tiranë me punë, por e kanë marrë nga Tirana dhe kanë çuar atje. Këta bën dhe primare treditore, gjasme për të lidhën këtë, si them, këtë skemën demokratike, po në fakt të gjithë e dinin që ai do ishte kandidati. Cili ishte nevoja për të bërë këto lojra, këto skema për njerëzit dhe për të dalë ditën e ndjeshme pjesëmarrje masive, revolucion. Në fakt ishin 600 veta që edhe një dasëm i mbledh aq njerëz. Por gjithsesi, sërish po këmbgul, domethënë, kjo situatë, kjo zhvillim, edhe këto zhvillime edhe në vazhdimsi, duket se bëjnë të pamundur Partinë Demokratike për që një alternativë, qoftë dhe kjo, se ndarja, përçarja, lufta e brëndshme, mënyra se si po vazhdohet, se cili pretendon se është Partia Demokratike, se është kryetari i Partisë Demokratike, pra të gjitha këto vazhdojnë të dëmtojnë Partinë Demokratike, edhe nëse i referohemi edhe mekanizmave të zgjedhjeve tashmë e pam që në këto zgjedhje në Kukës, që dy kandidatët, që dy komisionerë që i merrte Partia Demokratike, tashmë i ka Partia Lirisë.